jemi në fund të kësaj stine duke se moti dhe të kthehet pak dit nga shiu i cili në disa vende të Kosovës vetë se ka filluar. Pas të nxehtit të madh që mbizotroi sot gjatë ditës në Kosovë, kanë filluar rreshtet e shiut e errërat e fuqishme në disa zona të vendit. Qysh në minutat e parë të stuhis, errërat e forta kanë shkaktuar dëme materiale, teksa në shkollën fillore Ernest Koliqi në fshatin Babush i Muaxherëve të Lipianit ka rënë kulmi. Deri më tani nuk raportohet për të lënduar, përveç dëmeve materiale.